Në fakt, jemi të eksportit dhe sigurisht, kur përmendet sportit, zakonisht të gjithë presin që tjetë një personazh mashkull i ftuar, mund tjetë futbolist, mund tjetë, ku di unë, judist, kemi pasin dritin në javën e kaluar, mund tjetë tenist, por në fakt, flasim për futbol sot, por jo me një mashkull, me një gosht shumë të zeqme. E kemi speciale fare në fakt të intervjist. Megi, do që i mirëse erdhe. Mirëse gjeta, faleminderit. Faleminderit ty që erdhe, dhe në fakt ndërrola kemi shumë që të flasim për shumë pyetje, që jo vetëm ne, po gjithë njerëzit që na shohin tani kanë, sepse të shohësh një vajzë që luan futboll nuk është e zakonshme për Shqipërinë. Por nga ana tjetër është shumë e bukur. Gola shënuesja më e mirë femër në botë. Imagjinoni pak, gola shënuesja më e mirë femër në botë. Wow, Megi, komplimenta dhe urime. Faleminderit. Është vërtet që është një arritje e madhe për mua. Por kjo për vetë faktin se për shkak të punës madhe që është bërë, si dhe për shkak të punës që është bënë ekip, si dhe du të falenderoj shoqit e ekipit që më kanë ndihmuar që unë të arrij këtë suksese. Po mirë, ti thua një çik që është edhe çështje talenti tani, se avash mund të shpallesh më mirë anë botë që se s'ke talent. Është e vërtetë, ama kjo ta jep mundësinë duke parë edhe kampionatin që nuk është edhe shumë i fortë edhe duke parë edhe lojtarët cilësorë që janë ekip, ti jep mundësi që të shënoj shumë gola, sepse janë ata që prënë gjithçka që unë të shënoj në fund. Megi, ke qenë kështu tip çuni që e vogël? Që e vogël, tip çuni ta dhe lyja gjithmonë me çuna dhe në shkollë. Tip çuni, po që ka e bukur, nuk di domethënë, mirë. Si drita. Megi, si është për ty ti jesh të luash futboll për ti jesh edhe femër nga ana tjetër? Ke pasnjëherë, e ke ndjer një herë veten çuditshëm në këtë lloj roli? Për mua është kënaqësi, është pasioni im. Por ka pas dhe shumë vështirësi se duke parë që ky sport edhe në hapat e parë, ti mendoj se ka pas shumë vështirësi për shkak edhe të fushave, sepse nuk është komoditeti i duhur që vajzat edhe të luajnë futboll, edhe shpresoj që në të ardhmen kjo të ndryshoj. Ka të bëjë edhe me mbështetjen, sepse ky sport nuk është se mbështetet shumë, nuk është se do t'ja di shumë. Shumë njerëz t'ja din për ky sport. E vetmja që na mbështet pak është federata dhe pjesa tjetër s'do t'ja di kërkush. Shteti të paktën t'ja di ose dikush tjetër donator të ndryshëm. Janë të paktë ato persona që mbështesin këtë sport. Ku shërbeni ju, Megi? Ne stërvitim në Shkodër. Oke. Po, qarë, ka... është e vështirë ka mbështypjen, po? Se nëse si mbështet asë kush, i bje që shumit në gjërave i bëni me... Po, me lekët uaj, me pak fjallë. Shumë e vështirë. Shumë e vështirë, sepse për kush nuk në mbështet. Unë dë gjova të kinserti që po thuaj se në fakt ti stërvitesh me quna, të bëjo? Po, derim tani jam stërvitur me djemë për shkak se unë kam kënë shkollë në Tirana dhe kishat pa mujtën që shkoja në Shkodër e të stërviteshe atje me ekipin, vetëm në shkak kur, vetëm në raste kur kisha pushim në shkollë dhe kthesha stërvitesha me ekipin. Po ishte e lehtë të përshtateshe me çunat, kishte kështu para gjykime ose... Është shumë e vështirë të luash me çunat. Po pse? Sepse është ai përgjykimi që kjo femër edhe potiku një herë të vinë të ndërhyjn pastaj keq edhe e kanë shumë problem sepse edhe ti me kenë me kenë mashkullat luajn kundra teje, po të kalon një herë do të vinë shumë i natë. Ashtu ë? Ka pasur momente që çunat mund të bëra agresiv për shembull ndaj teje? Shpesh herë ka pasur, por edhe ata më kanë mbështetur, por ka qenë shumë e vështirë në fillim sepse ai mentaliteti qëndron akoma që vajzat nuk luajnë futbollin e luajn çunat. Po, është e vërtetë. Edhe te shqiptarët qëndron shumë kjo gjë. Unë mendoj se nuk duhet ta shohim këtë mënyrë, pasi çdo sport ose çdo gjë çdo për shembull, çdo person që ka një pasion, duhet ta zhvilloj pasionin e tij. I bie që edhe për kërcimtarët themi meshkujt pse duhet kërcejnë. Ai është meshkuj veç. Po ti ke meshkuj që janë model, ke meshkuj që janë designers, ke meshkuj që janë parukier, ke meshkuj që janë transa, domethënë ke shumë meshkuj që bëjnë gjëra që i bëjnë femrat, supozohet, ose dalin dhe kërcejnë me bikini. Ashtu si kundër mund të ketë gjëra që femrat i bëjnë me rast i bëjnë më mirë se meshkujt. Kështu që nuk e realizuar ndonjë, nuk e di a kanë një mashkull shqiptar që ka dalë kurashë nuajse më mirë në botë, po këtë gocën e njoha sot, kështu që kjo është shumë e mirë. Megi, më tregova kontë për raporteve që ke me njerëz të thjeshtë. Kur ti thua që futbolliste, çfarë impakti ka zakonisht? Në fillim më shikonin shumë ndryshe. Ua, luan futboll? Me vërtetë? Jo se bëzai dot. Ndërsa tani ka filluar ndryshoj sepse si thash edhe në hapat e parë dhe media luajnë rolin kryesor në këtë që njerëzit ta kuptojnë se ky sport luhet edhe nga femrat. Edhe shumë e vështirë më shikonin shumë ndryshe, edhe ka pas shumë momente që ndihesha shumë keq, sepse më shikonin si nuk e di me keqardhje, nuk e di nga që isha e vetmja. Edhe shumë e keqardhje më shikonin. Por me pasionin që kisha dhe punën që doja të punoja që të arrija në këtë nivele,
ka bërë që unë të punoj shumë dhe të arrij në këto rezultate. Po në fakt, cili është rezultati më i lartë që ke arritur ti gjatë një ndeshje? Që kam shënuar më shumë gola, 9 gola. 9 gola në një ndeshje. U shënuan të tjera apo vetëm ti? Jo, vetëm unë. Si le rada as njërës, të? Janë shoqë dhe ta që më pështesin gjithmonë ditë, por do të përmendur që kampionati nuk është shumë i fort dhe urej që në të ardhmen, pse jo me më pështetjen që mund t'i japi media dhe federata si dhe donatorët ose shteti, sepse si që përmendit edhe ju rasti me parë që unë ndolla gjithashtunusja më e mirë në botë me 84 gola dhe vetëm as një person nuk ka dashur t'ja di për mua. E, në fakt nuk është përfolur shumë, interesant. Vetëm një javë, dy javë në për televizionë, sa për reklam, por nuk mendej se sporti ka nevoj për mpështetje dhe për para. Për mpështetje ekonomike, s'ka nevoj për fjallë. Kur u njohë ti me fushën e Blertë? Në fillim me babin, është babi ai që më ka futur në zemër futbolin. Na, bërë e more babi, more. Gola shënuzja më e mirë në botë, kemi falë babi të Megit. Babi merë të gjithmonë për shikuar ndeshjet, pas taj fillova të luja dhe në shkollë. Mami në fakt nuk e kishte me shumë dëshirë, pasi kur luja atje gjithmonë vritash edhe i shkoja në shpi gjithë gjakë dhe më thonë të po të pashë që të luash me djemë do të ra. Por pasaj edhe mami mësua dhe në një moment, sepse unë jetoj, kam jetuar në fshat, në një fshat të Burrelit, nuk kam jetuar dhe më thonë Tiran. Në momentin që morë vesh që kishte futbol femrash, u hap një ekip, vendosa që të vi këtu edhe kam jetuar 3 vite të Tezja, Në qa moshe? Në moshe në 12 vjeqare. 12 vjeqare. E më lërgurë nga familja. Po, është këj profesioni që ti zdjodhe të bësh në jetë, Megi? Po, është pasioni im dhe... Kej nga familja 12 vjeq? Si? Kej ikur 12 vjeq nga familja? Po, kam ikur 12 vjeq dhe ka qenë pjesa më vështirë për mua. Po, pra, pëse se po? Shumë vështirë dhe për pasioni, për tezë, për të bodi qka... Sakrificat të mdha pa tjetër. Po, si mund të vi një futboliste, veshë me fustane, me taka këtu në studio? Po, mendoj se një femër dhe ditë për shtatë, kujdo si qkojmë futbol në fushin, andryshe dhe në misionë. Si pas vëndit dhe ku vëndit, sa më shtaj. Pa tjetër. Mirë, oke. Jemi në fakt në fund të kësa interviste e Megi dhe ne të falenderojmë shumë që ishe pjesë e studios tonë. Do të një të kishim një qikë më shumë kose jemi të bindur që ti të regon, duhet të regosh, duhet të kesh shumë histori në fakt për të reguar në lidhje me sportin. Fakt nësë është mundur dhe të bëja një firje, se nuk e ditë të në diqka. Për gjitha media që ta pështesin këtë sport, që gjvillohet edhe më tepër, sepse është e vetëmja mënyrë që këtë sport të rritet edhe më shumë, edhe të ketë më shumë edhe shteti, t'ja di edhe në ofroj më shumë pështetje ne. Gjithashtu, duat them edhe, duat përmend edhe diqka të ekipi, sepse ne jemi kualifikuar në Champions, në 32 mirat e Europës. Urime. U kualifikuam këtë vit, edhe është një arritje e madhe për ne, për qytetin e Shkodrës, për Vllaznin, si edhe për shtetin. Edhe pse jo mos t'i kemi këto edhe në të ardhmen, jo vetëm në futbolin e femrave, por edhe në sportet e tjera. Edhe për këtë, duhet falenderuar presidenti i ekipit ton, Zoti Lazar Matia, që bën një pun të jashtëzakonshme me ekipin, me regullin, me disiplinën që ka, dhe është një person që edhe presidentat në Superligën e Meshkujve duhet të ndjekun për regullin dhe disiplinën që manaj në ekip, dhe për sakrificat që bëna i për të, dhe si kjo ekip arrin këto rezultate, dhe si ndërgojt kjo ekip në këto fitore. Mua vjen shumë mirë që Megi është një vajzë edhe shumë e zgjuar, edhe shumë mirë njohëse, edhe mbi të gjitha shumë e artikuluar. Megi, ne të mirë presim në studio, sa herë që të kesh ndeshje të rëndësishme, ndoshta mbasi të mbaroj ndeshja që dhe ti të kesh marrë atë frymën e duhur, ke hapësirë në këtë program që të vish dhe të flasim për sportin edhe të japi mesazhet që duan të japi. Faleminderit shumë. Megi, po pse s'kemi nduar të ikësh jashtë ndonjëherë? Pse sikon jashtë? Ç'bën këtu? Është vërtet, por siç e thash, kam pasur edhe shkollën, tani e kam mbaruar universitetin.